Hetimet vazhdojnë për jetën e bashkëpunëtorëve që mbronin Matteo Messina Denaron. Policia siciliane ka arrestuar Emanuele Bonafede, 50 vjeç, nipin e bosit Campobello di Mazzara Leonardo Bonafede dhe gruan e tij, Lorena Nin Falanceri, 48 vjeç. Çifti akuzohet se kanë mikpritur Matteo Messina Denaron në shtëpinë e tyre deri një ditë përpara se të arrestohej. Gjatë kontrollit është gjetur një letër dashurie mes Laura Bonafede dhe Messina Denaro, se cili për të fshehur identitetin e saj të vërtet, e quajti Dileta. Laura është vajza e Leonardo Bonafede, bosit mafioz të distriktit Campobello. E bukura e jetësime ishte që të takova, sikur fati më bëri një dhuratë, ajo dhuratë je ti. Mendoj se çdo femër që të ka pranë dihet e veçantë. Me ty ndihem e mbrojtur, ti më bën të ndihem mirë, më bën buzëqesh me batutat e tua dhe adhuroj ironinë tënde, njohuritë dhe inteligjencën tënde të pamas. Mendoj se dikush atje lart donte që të takoheshim për çdo të keqe që kisha kaluar për shkak të poshtërimit. Të të njihja ty ishte privilegj dhe më vjen keq për ata që nuk mundën. E di të dua dhe siç them gjithmonë, një e mirë që vjen nga brenda, shkruhej në letër.